kompanijën fjallë, djemë dhe të Isa Mustafës, Besnik dhe Arben Mustafës, e filloj një import intensiv të autopjesve nga Serbia. Ata u ledhen me kompanijën sërbe Delta Motors, DOO, në Beograd, dhe problemi më i madh është Delta Motors është kompani e Miroslav Mishkovićit. Miroslav Mishković është kryemagnati sërb i krimit të organizuar dhe i shpërdarjes parave, siç e dini. Në fillim të viteve 90, kur Isa Mustafa ishte ministër i Rahman Molinës, Mishković ishte zëvendës kryeministër i Miloševićit në atë kohë. Shumë milionat Mishkovićit gjatë luftës në Kosovë shkonin përveç tirash dhe për t'i kënaqur grupet paramilitare dhe eksponentët e krimeve nga politika dhe nga qeveria, me që Mishkovići e mbante perandorinë e tij biznesit, kryesisht duke i korruptuar pushtetarët në Beograd.